Micën e degve, sot kemi disa deg që kryen kuvëndet e degve dhe sot na vinë në darke, kam me shumë gjasa, sot mbyllet lista e delegatëve për kuvënd. Nesër do bëhet publike dhe lista e kandidatëve për këshill kombëtar. Do dalë në një konferencë për shtyp dhe do ju bëhet publike lista për këshill kombëtar. Siç nuk ka ndodhur më përpara se ju i dini që herët e tjera për, lista dilte në orën 9 të mëngjesit kur kuvendi ishte në orën 10 të mëngjesit. Po, Ervini mund t'ju japi më shumë.